Tu e di si ke pa zhvillimet e fundit atje? Në fakt ishin zhvillime shumë interesante, madje të papritura. Askush nuk kishte menduar se pikrisht njeriu më i afërt i presidentit të Putin tani do të tentoj të organizoj grushtet për të marrë në udhëheqje do thot pushtetin në Rusi. Por ajo që pam, neve kishte një përpjekje të forcave të Wagner për të shkuar në drejtim të Moskës zyrtare, madje ishte afruar deri diku në afër 300 km në afërsi të Moskës. Madje kishte pas edhe publikime se vetë presidenti rusë mund të mos qëndronte në Rusi për shkak të rrezikut. Këto në aspektin e sigurisë, nëse futemi në çështjet e konspirative, trajtimit konspirativ, mund të konsiderohemi se mund të jenë sajesa të vetë presidentit rusë për të parandaluar ndonjë grushtet eventualisht që mund të vi, po, apo për të dhënë një orientim tjetër situatës së krijuar tani dhe situatës mund të themi efikasitetit të luftës së Putin që ka në Ukrainë. Po, sot një ditë më pas mund të flasim për skenar, për shtirje, apo për një sulm të vërtet? Është shtirë tani për të konstatuar me saktësi nëse është sajes apo është e vërtet, duket më shumë si sajes për shkak të tërhiqjes së shpejt që pat apo vendimit të shpejt dhe ndërmjetësuesi ishte pashtu një mik i përbashkët i presidentit të Rusisë dhe presidentit të Bielorusisë, mund të konsiderohet më shumë se si sajes, po është e vështirë të konkludohet nëse vërtet ishte sajes apo ishte për një tentim grushtetin nga vetë udhëheqësi Wagner. Po, zoti Elezi, ju jeni ekspert sigurie, doja t'ju pyesja, e ka kapacitetin ushtarak Wagner e sigurisht Prigozhin për të pushtuar, le themi, Rusin për të mbërmbysur Vladimir Putin? Në fakt, neve tani më ka informacione publike që Wagner numëron dikun rreth 30.000, nga 25.000 dhe 30.000 antarë, luftëtarë. Dhe referuar numrit të këtyre luftëtarëve dhe pas taj referu pajisjeve luftarake që ka ky grupë në duar, është vështirë për të menduar se vërtet ka që letë është pushtimi nga një forcë prej 25.000 luftëtarësh të një fuqie si që është Rusia. Por në anën tjetër, nëse qytetarët mbështesin apo janë të gatshme për të mbështet një grushteti, një strukturë të caktuara ushtarake, mund edhe të ndodhë. Ne vetë jemi të vetëdijshëm që ka pasë grushtet edhe pa pas struktura ushtarake, vetëm nga protestat që janë organizuar masive, janë marrë dhe pushtetet. Por, në aspektin profesional, ushtarak dhe të sigurisë, kujtoj që numri i pjestarve apo antarve të grupit Wagner është i vogële për të sfiduar një ushtri të organizuar apo një ushtri si që është e Rusisë, e cila mund të konsiderohet ndër ushtrit më të forta në botë.